Në vitin 2016, në Prokurorinë e Tiranës, hetimi tatimor dorëzoi një material përfshirë kallëzimin penal të drejtorit të përgjithshëm të shoqërisë Alpetrol mbi një skemë abuzimi. Nga hetimet rezultoi se shoqëria Phoenix Petroleum me aksioner Naim Kasën dhe Yusuf Berberin, që kishin një marrëveshje hidrokarbure me qeverinë, kanë falsifikuar dokumentat për të përmbushur fiktivisht detyrimin për investim tek puset e naftës që shfrytëzonin. Për këtë pranë Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore, biznesmenët Kasa dhe Berberi paraqiten 8 fatura sipas të cilave shërbimet në puset e naftës ishin kryer nga një kompani amerikane me vlerë gati 1.3 milion dollar, por autoritetet gjyqësore të Shteteve të Bashkuara konfirmuan dyshimet se kompania nuk ishte ofruar asnjë shërbim për llogaritë Phoenix Petroleum. Edhe 4 punonjës të Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore së bashku me 2 inspektorë të tatimeve akuzohen nga prokuroria se kanë certifikuar faturat dhe punimet e pretenduara në puset e naftës. Teksa ekzekutoi masat e sigurisë, policia nuk gjeti në banesa biznesmenin Yusuf Berberi, i cili rezulton edhe administratori i kompanisë farmaceutike Fufarma dhe ish drejtori në hidrokarbureve në AKBN, duke hedhur hije dyshimi mbi një dekonspirim të informacionit nga gjykata ose uniformat blu. Dëmi në total pas kësaj skeme abuzimi për llogaritet në vlerën e rreth 1.5 milion dollarëve.